Arrest me burg është masa e sigurisë që gjykata e shkallës së parë në Shkodër ka dhënë ndaj 28-vjeçarit Mirsad Aleti dhe 31-vjeçarit Toni Toma që akuzohen për vrasjen e 19-vjeçare Selsa Tusha. Ngjarja ndodhi në 7 mars në Kryebushat, ku mbeti i plagosur dhe 22-vjeçari Paulin Doj, si edhe 56-vjeçari Selim Aleti. 28-vjeçari Aleti akuzohet për vrasje me dashje, ndërkohë që Toma për vrasje të mbetur në tentativë, armbajtje pa leje dhe kultivim të lëndëve narkotike. Dy të arrestuarit nuk kanë folur gjatë seancës për masën e sigurisë. Në pretendën para trupës gjykuese të kryesuar nga Izabela Radovani, prokurori i çështjes Agron Bushati ka deklaruar se nuk ka pasur zanafill të mëparshme konflikti, por çdo gjë ka ndodhur për motive banale atmërrëmje. Të rinjt, Ndoja dhe Toma kanë qenë së bashku me 19-vjeçaren dhe dy persona të tjerë në një prej tavolinave të lokalit, kur ka nisur të ngacmojnë këngëtarët me kërkesa muzikore. Në një moment, 22-vjeçari Ndoj është ngritur mbi tavolinë duke ofenduar dhe kërkuar llogari të këngëtarja. Në ato momente kanë ndërhyrë dy djem tek pronari të lokalit dhe menaxheri Selim Aleti. Debati fillimisht ka nisur me fjalë ofenduese për të vijuar me përplasje armësh. Ndoj dhe Toma pasi kanë dalë jashtë lokalit së bashku me vajzën e re, ku kësaj të fundit i shkërkuar të hip në makinën tip BMW, ngjyrë me targa SH6969E, ndërkohë që Ndoja i është drejtuar automjetit për të marrë automatikun, për të hyrë më pas brenda në lokal, por në hyrje Selim Aleti është përleshur me 22-vjeçarin duke i tërhequr armën nga duart. Në këtë moment, ajo është shkrepur duke i plagosur 56-vjeçarin. I biri Mirsad Aleti, pasi ka parë baban të shtrirë për tokë në gjendje të rëndë, ka marrë armën duke qelluar me breshëri në drejtim të Ndojës, por plumbat nuk kanë kursyer as automjetin ku gjendej 19-vjeçaria Elsa Tusha, e cila mbeti viktimë. Policia gjatë kontrollit gjeti në vendngjarje 18 gzhoja model 56, ndërsa në fshatin Kaç ka gjetur në banesën e Toni Tomës edhe laboratorin e drogës. Vetëm arma e krimit nuk është gjetur ende, ndërkohë që 22-vjeçari Paulin Doj ndodhet në gjendje komi në spitalin rajonal të Shkodrës dhe masa e sigurisë ndaj tij nuk është zhvilluar.